do të kthehemi në historinë e zhvillimeve brenda PD-s, duke e nisur prej kohës kur u përjashtuan mocionistët në vitin 1992. Largohet nga kryesia e partisë zotrin përkatësisht të mocionit, përfshirë zotin Pashko, me fjalë respektivisht zoti Arbeni Mami, zoti Presh Zogaj, zoti Arben Demeti dhe zoti Gramos Pashko, dhe t'i kërkohet konferences së jashtëzakonshme, t'i kërkohet zëvendësimi i tyre. Njëkohësisht të largohen përfaqësuesit e mocionit, respektivisht nga Këshilli Kombëtar. Largimi është i formës të largohen përfundimisht nga partia, jo vetëm nga organet e tyre drejtuese. Jam i sa, zoti. Gramoz Pashko, Neritan Ceka, Arben Imami, Presh Zogaj, Arben Demeti, Shahin Kadare, Ridvan Peshkpia, e të tjerë themeluese aktivist qysh në orët e para televizjes, u përjashtuan nga Partia Demokratike në gusht të vitit 1992. Ata kishin paraqitur një mocion për debat për qeverisjen e PD-s, me disa kritika që sipas tyre do t'i bënin mirë demokracisë brenda partisë dhe qeverisjes së saj. Por kritika nuk u pranua dhe mocionistët u etiketuan si neokomunist. Këta të moderuar, hipokrit dhe kameleon, këta janë ekstremistë të majtë, morali tyre është marxizm-leninizmi, morali tyre është e shkurë e zezë, ata s'kanë asgjë për bashkë me demokracinë. Ta di mirë sa i s'është i drejtë për të sallë, s'është i drejtë për grupën e deputeteve, s'është i drejtë për të tjerë. Personalisht në kokën time, këto dy nocione i rezervojnë për rastet të për tja zakonshme. Sot do u themi ju, shkojnë partin të uj, e këto që për gjithmonë, këtë të mëve. Do të tregojmë këtë histori edhe për mes rrëfimit të Dashamir Shehit, njëri prej protagonistëve të politikës që në fillimet e pluralizmit politik deri sot. Me i lojke qardje, sepse u fillu me kambën e shtrëmbur, në i varë mënyrë që s'kishim nevojt për jashtonim njëri, ne ishim pushtet. O, kishim gogja pushtet, kishim deputet me numër të madhë, kemi qenë 84-5 vetë parlament, të kraut, si të thush, të qendrës djatë, edhe në qofë se do kishte një rjedhje e mendimet ndryshe, PD-ja, udhëheqja asaj kohe, duhet të administronte procesin e mbrojtshëm në një mënyrë shumë më demokratike, të ndryshme nga ajo që u bë, edhe ato e gjithë derivatet e kësaj politike do të kishin qenë të tjera, sot e kësaj ditë, do kishim një parti shumë më demokratike, shumë më të hapur, e cila nuk do t'i shpërdoronte vlerat e veta. Dhe nuk do kishim ndoshta 96-97. Jo vetëm për grupin e këtyre mocionistëve, po për gjithë grupet që erdhën më radhë, domethënë filozofia që të konfrontohemi brenda, kush është grupi më i madh, kush është më i fortë, që fatkeqësisht vazhdon dhe sot, ka qenë shumë e dëmshme për krahun e djathtë. Po të kishim pas lirinë e mjaftueshme nga PD-ja, nuk do të ishi larguar asnjë vlerë, edhe do unë them që do kishim qeverisë shumë më mirë Shqipërinë. Sigurisht që qeverisja ka nevojë të alternohet. I miri botës tjetë duhet ndryshohet. Por të thashe e fillum, ters, duke të regu që ishte më e fort tërheqja e vjetër e komunizmit, e mentalitetit bolshevik, se sa hapsira e re e lirisë europiane. Pas përjashtimit nga PD, Neritan Ceka bashkë me themelues të tjerë si Pashko, Imami, Demeti, Zogaj e të tjerë, themeluan partin Alianca Demokratike. Kjo parti u themelua në vitin 1993 dhe ishte një ndër partit opozitare më aktive kundër presidentit të kohës Sali Berisha dhe qeverisë së demokratëve e drejtuar nga Aleksandër Meksi. Partia Alianca Demokratike përfundoi si një parti aleate me Partinë Socialiste në zgjedhjet e vitit 1997 dhe bashkëqeverisi me të majtën thuajse për dy mandate.